Shefi i misionit vëzhguesve ndërkombëtar Jonathan Stone Street, i cili foli me telefon nga Parisi, komentoi në seancë me procesin zgjedhor në Shqipëri. Megjithëse zgjedhjet sollod disa dukuri pozitive thaj, dy partitë, Partia Demokratike dhe ajo Socialiste, nuk i kryen me përgjegjësi detyrat e tyre përsa u përket zgjedhjeve. Dhe kjo ndikoi negativisht në procesin e administrimit të tyre, duke minuar besimin e publikut. Kjo u pa në faktin që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, thaj, u përdor si një fush betaje politike mes partive në emërimin e vonuar të komisionerve, si dhe në akuzat publike të papërgjeshme që vunë në pikë pyetje integritetin e komisionerve në të gjitha nivellet. Këtu tha zotit Stone Street e kam fjallën për të dyja partit, sepse kur u takova me to, se cila prej tyre ishte e prirur të thoshte se këto vrejtje kishin të bërnin vete me partin kundështare. Përsa i përket këqëzës, vendimet për qështjet të cilat kontestoshin nga partit politike, mereshin në linja politike dhe jo në mënyrë kolegjale, Pra, kur mes dy partive politike kresore nuk ishte mos marveshje, këtë zëja silej si një organ kolegjal, por sa po mes partive shfaqeshim pikpamit të kundërta, këto pasqyroshim brënda në këtë zë. Këto dojë qëndrimesh tha Zotis Stone Street, nuk një muan për të rritur besimin të këtë qëzëja. Me gjitha të këtë polarizimi madhjo të mëzdo u shtri edhe në komisiones zgjedhore të rangjeve më të ulta. Rezultatit të për ingushti zgjedeve do të avinte në provë shdo administratë zgjedhore edhe ato më të forta, thaj. Por në Shqipëri administratës zgjedhore nuk është më të forta, pra nda edhe trysnia në këtë rast është akoma më, më madhe, tha shefi i misionin dërkomtar të vëzhgimit. Për sa i përket vendimit për numërimin e votave të hedhura në kutitë e gabuara, tha zoti Stone Street, kjo që zëra ndërmori një veprim me implikime mjaft të gjëra mbi një bazë jo kolegjale dhe pa i shpjeguar këto vendime qysh më parë. Ai tha se nuk mund të komentoj lidhur me këtë vendim, sepse ai do të shqyrtohet nga kolegji zgjedhor. And ultimately, uh it is to the citizens of Albania to determine if this election process merits Robert Benjamin, Institutit Demokratik Kombëtar me qendër në Washington, Tha se është e nevojshme që dy partitë politike kryesore të bëjnë një hap prapa, duke nën kuptuar se ato nuk duhet të ndryjnë në proces. Gjithashtu tha e dy kandidatët për tiranën duhet të shmangën deklaratave triumfaliste. A i përmëndis gjedet presidencialet të vitit 2000 në shtetet pashkura, ku rezultati ishte te për ingusht dhe tha se situata u zgjith pa probleme pas i zyrtarët të reguar mjaftë transparens dhe maturinëve primet e tyre. Asë një në bot nuk është e përsosur, tha zoti Benjamin, por kresoria është që qytetarët të kenë besim të këtë procesi. Janush Bukajski, qëndërës për studime strategike dhe ndërkomtare, tha se një polarizim polarizimi tili matë mund të qojnë në konflikte civile dhe shton rezikun e rënës ekonomike në Shqipëri. A i fajsoj për këtë gjëndje disa dukuri që vinë rënë në Shqipëri. Zotë Bukajski tha se në Shqipëri debatet me së partive nuk zhvillohen bëj baza ideologishë, por mbi bazën e besni kërish nda grupit. A i fajsoj gjithashtu klientelizmin dhe favoritizmin politik. Të mbasë një post në Shqipëri, dhaj, është financiarisht e dhimshme, Me vuri në duke hakmarin politike që si pas ti eksisto në vënd. Eksperti Bugajs këtë eksoj se shtetet e bashkura kanë instrumentet dhe drejt për drejta për të ndimuar Shqiprin, dhe duke padë për asush reputacionin që shtetet e bashkura kanë në Shqipëri, ato mund të rluaj një rol më të madh për të ndimuar vëndin të përmirsoj zhvillimin e zgjereve në të artme. Amasatori i Shqipërisë në Washington, Gilbert Galangji, i cili ishte iftuar në seancë, tha se këto zgjede ishin të lira dhe të drejta me një pjesmarit të madhe. Zgjedhjet ishin gjithashtu shumë transparente. Është një detyr kushtetuese e qeverisë të garantojë të drejtën e votës për secilin qytetar, dhe qeveria ime ju përgjigj këtë obligimi, tha ai. Kjo po ndodh edhe në Shqipëri, çdo votë po numërohet, tha ambasadori i Shqipërisë në Washington.